ndër si të them, ndër komuniteteve, për shembull me Kosovën, me Shqipërinë, me Prishtinën, me Tiranën, dhe ky i thot këto gjëra këtu. Pastaj është një personazh tjetër i cili tregon më shumë për aktivitetet kulturore që zhvillohen aty. Pastaj sikurse thash i kemi disa vizitor, sikurse Ilirin dhe Sofin. Dhe ishte pastaj edhe Besa Berberi me mezzosopranja nga Peja, e cila në fund të ceremonisë këndoi këngën Kjani Trima. Ta ceki një gjë, ajo ishte e veshur me veshje kombëtare nga Rafshi i Dukagjinit, Besa. Kështu që ju kalon shumë presa. Kalon shumë emocion publikut atë. Sepse duke pas parasysh se ata i kanë ato veshët aq të bukura, edhe ne në një farë mënyrë ja u treguam atyre veshjet tona nga vim ne. Kështu që u zhvillu një ndërlidhje kulturore shumë e bukur. Kur flasin arbreshët gjuhën shqipe të tyre, mua më duket sikur muzikaliteti është sikurse italisht, por kur analizojmë fjalët janë shqipe. Ju duket edhe juve kështu si një bashkim i të dyjave? Do thotë intonacioni shkon sikurse të dëgjosh italishtën, por kur nalesh dhe analizon i dëgjon fjalë shqipe. Arbërishtja vjetër, sa ata arbërisht flasin. Arbërishtja vjetër, pastaj me kohë ka evoluar, është bërë gjuha shqipe, se e flasim ne këtu sot. Por gjuha arbëreshe, duke pas parasysh se tash një gjë që më ka lënë mbresa është sepse tash po flasim atë kohrat e mëherët në kohët e Bizantinit, atë janë përdorur shkronjat e vjetra greke. Dhe tash ti për shembull e shën një tekst, një poezi me shkronjat e vjetra antike greke dhe kur ta lexojnë ato është në shqip. Pra në arbërisht. Edhe kështu, pastaj edhe dialekti natyrisht që ka kapsuar ndryshime sepse ata tash 535 vite bashkëtojnë me gjuhën italiane, por është shumë lehtë e kuptueshme. Nëse njeriu vetëm përqendrohet pak me fell, është shumë e kuptueshme sepse është definitivisht shumë lehtë e kuptuar. Gjuha jon vjen nga ajo. Nga ajo gjuhë. Definitivisht është plotësisht e kuptueshme, vetëm se do thot intonacioni, nëse nuk ndalesh ta dëgjosh, duket si ti je duke folur në italian. Sepse sa kemi qenë se arbreshët ishin këtu në vizit, personazhet kryesorë. Po ishin këtu në shfaqje. Ishin këtu në shfaqje dhe kemi kaluar shumë mirë. Na kemi hasë në mikpritje shumë të mirë, kemi qenë në kuvendin e Kosovës, aty na kanë pritur në mënyrë fantastike, na i hapen dyrt, ja u treguan sallën e mbledhjeve, sallën plenare, kështu që kemi pas një takim shumë të mirë. Por një gjë që me thonë gjithkohon, ishte vranin të lutëm, tu ju flasin më nga dalë, dale se i thojnë ata. Sepse ne nga njëherë flasim shumë shpejt, si kurse unë tani që po flasë, dhe është pak duhet ta ulim pak ritmin e bisedës. Dhe pastaj biseda zhvillohet normalisht. Normalisht kuptohen shumë mirë me njëri. Por ata ndërmi veti ata e flasin arbërisht dhe kuptohen shumë mirë, ata flasin bilje më shpejt se na. Po, definitivisht. Ata flasin edhe më shpejt, por kur ne flasim me njëri